Në rrugët e kryeqytetit mund të keni para apo përdoru ditët e fundit këta skutera për të lëvizur në distanca të shkurtra. Në Tiranë janë tashmë 500 të tillë që bashkia i ka shpërndar kryesisht në kryqëzimet kryesore për të gjithë qytetarët që duan të lëvizin me një mjet ekologjik. Në prezantimin e projektit, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj këshilloi që përdoruesit të kenë kujdes gjatë lëvizjes, duke mos u bërë shkak apo burim aksidenti. Ka shumë njerëz që përdorin motore, shumë le të themi mjete të tjera, disa prej tyre ndosin, janë me benzinë ose me naftë. Mjeti është 100% i pastër. Keni parë shumë skutera privat që janë personale dhe që kanë shkaktuar aksidente. Kështu që do donim që të bënim nder dhe jo që der. Velia i shpjegoi se skuterat përdoren me ndihmën e aplikacioni për lëvizjet e shkurtra brenda qytetit, pa shkaktuar ndotje. Qyteti gjithmonë më shumë do t'i ofrojë mjete të tilla edhe për një treg tjetër ndërkombëtar. Kjo do thotë që nuk është momenti për vandalizim, nuk është momenti për abuzim, janë mjete që kushtojnë dhe nëse mirëmbahen nga secili dhe secili e lën në të njëjtën gjendje që e gjeti, atëherë qartazi ka ndihmuar shokun të afërmin e vet që gjithashtu të gjejë një mjet dinjitos që funksionon, që ka baterinë edhe që është parkuar në vendet e caktuara nga bashkia. Na duhet që të kemi një bashkëpunim kundër vandalizimit, një bashkëpunim për çështjet të sigurisë, jo vetëm mes bashkisë edhe Bimbin, po edhe me policinë e shtetit, me policinë rrugore, me policinë bashkiake. Megjithatë, sipas kreut të bashkisë, edhe pse skuterat ndikojnë në lehtësimin e trafikut, si çdo mjet tjetër i transportit rrugor, edhe përdoruesit e tyre duhet të respektojnë rregullat e qarkullimit.